Të nderuar, ne përpiqemi të ndihmojmë sa mundemi me shkrimet tona, me përgjigje të telefon, SMS, email, messenger, WhatsApp, por gjitha këto opsione virtuale janë shumë vështira për ne. Është shumë stresuese kur dëgjon tingullin e SMS-s, messengerit, WhatsApp-it që nuk pushon asnjëherë. Ne nuk mund të lexojmë të gjitha analizat që ju keni, të gjitha ekzaminimet. Janë të lehta për të nisur, por ato duhen hapur, duhen zmadhuar, duhen lexuar, duhet të kthehen përgjigje, të kthesh përgjigje pas çdo pyetje plus. Vihemi në pozitë, sepse mjekësia është ndjenjë. Mund t'ju japim disa orientime, por e kemi të pamundur t'ju mjekojmë siç duhet. Kjo nuk është mirë për ju dhe as për ne. Mjekimi është përgjegjësi, është shumë e rëndësishme të kesh pacientin përballë, të marrësh anamnezën e duhur, të kesh analizat dhe ekzaminimet të printuara. Bën më pak gabime në lexim dhe interpretim. Dhënia e mjekimit është instinkt, ajo ndryshohet disa herë në mendje gjatë bisedës me pacientin. Kështu në fakt ka shkruar edhe mjeku Sotiraq Lako, hematologu që e kemi në studio. Mirëmëngjes. Mirë se vjen, doktor. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Ky ka qenë në fakt statusi juaj. Pse zgjodhët dhe pse morët ju vendimin për ta shkruar këtë status? Ndoshta jo për gjithë mjekët, por për ne hematologët është një problem i madh sepse ne punën tonë mbështesim në vlerësimin e analizave. Edhe si zdjet, analizat janë gjarat të zakonshme për njerëzit. Sigurisht e kur bërë analiza, jo gjithmonë ato dalin normal, ka të devijime nga vlerat normale. Aq më tepër që laboratorët ndryshme kanë referenca ndryshme. Sigurisht që njerëzit tani fillojnë të shqetësohen edhe për ndryshime minimale, aq më tepër fillojnë të lexojnë në Google, fillojnë të mendojnë për gjëra të tjera edhe kanë shumë. Se më e keqja u ka ndodhur atyre. Edhe sot në anë të celularit dhe shumë e lehtë tani është një analizë WhatsApp, Messenger, punë sekondash, duke pirë një kafe, duke ngrënë drekën, ai se po ja nisin këtij. Por ndoshta për atë është gjë e lehtë, ndërsa për neve është përgjegjësi. Edhe ajo analizë që vjen nga një njerëz që ne sinjojmë, përsëri duhet ta vlerësojmë siç duhet, se s'mund të thuash gjëra kot. Po kur ju ndodhi kjo? Ju ndodhi kohëve të fundit? Po jo, se kjo është diçka shumë e zakonshme, po atë ditë që kam shkruar ishte një ditë se çdo sekond pushonte tingulli i Messengerit. Unë WhatsApp-in e mbajtë mbyllur se është e kollë të lesh të hapur, sepse... Se? Po, nëse e mbanë qere kore të hapur, ku që disa analiza, njeri më tërgoj 18 analiza. Mund të hapur 18 analiza nga pëstit. Të vetat apo dhe të familjes? Po, ku di gjanë, ato janë edhe nga 2-3 herë të përsëritur, se ata nuk e kontrollojnë asë që analize kanë. Qartë, e kuptaj. Dërsa, për mua, unë do t'i hapë gjithë. Për bëtë edhe vështirë dhe ta kontrolloni, kujtë është, kur ka qenë, si ka qenë situata, kujtoni personajë. Ti nuk kontrolloni, sepse ajo është një pamja aqe vogër, sa ti duhet të shikosh emrin e mbi emrin, datën, moshën e pacientit. Po çfarë i ktheni përgjigje? Jam kurioze. Ja, për shkak ky personi që ju ka dërguar 18 analiza, pyetja juaj e parë, a ka qenë që për kë janë, të kujt janë? Po një pjesë as nuk i njohim fare, as nuk e dim as histori. Ti lexon thua unë nga kjo analizë dalloj këtë lloj ndryshimi. Pa. Që mund të jetë diçka, mund mos jetë diçka e rëndësishme. Ti ja kthem përgjigjen sot, ai pas nesër bën një analizë tjetër tani prapë. Po ku mbaj mend që kam thënë sot, që kam thënë. Pse e mendon ti që e zgjidh pacienti këtë mënyrë? Po sot, po të shikoni njerëzit shkojnë të laboratori për bërë analiza, pas njerë nuk shkojnë të marrin të printuar analiza, gjithmonë të rgojnë mbrapsht me email, me WhatsApp. Pa. Edhe ata asë nuk vend të i printojnë, mua më vim pacientët në përvizit, unë nuk shikojmë analiza të printuara. Për cilën e shumë e ledhë, sepse unë mjaftoj të shikoj analizën në pamje, pa e ledzuar fare, unë i daloj ku janë pozicione, sepse kemi kaq vide që merë. Qartë. Dërsa me celularin është diçka tjetër. Njeri më sjell një lloj celulari, njeri një lloj celulari tjetër. E thotë zmadhoje, shifa. Po sigurisht që do zmadhosh, në fillim do zmadhosh emrin, mbi emrin do shikosh datën ku është bërë analiza, shikosh moshën, pastaj do fillosh të marrësh me radhë, por është ndryshe kur e shikon analizën të plot, numri rrazët kuqe, numri rrazët bardhë, trombocitë, ndërsa me celular do të shikosh një rrazët e kuqe, pastaj do ta zmadhosh. Se kishë menduar që është kaq shqetësuese kjo puna e analizave që është e printuar, është në telefon, që ju sill kaq shqetësim mjekëve, ç'është vërtetë. Po, unë shikoj 100-200 analiza në ditë, unë është e lodhshme. Se dhe nuk duken, është e vërtetë. Po sigurisht. Pastaj ka disa analiza ku gjysma e fjalëve janë nga anë e majt, gjysma nga anë e djallë. Ti duhet edhe të zhvendosesh majtas e djallës, ngrihesh lart, ngrihesh poshtë duke i zmadhuar her pas here. Ndërsa kur e ke fletën të plot, se mund të ketë edhe horizontale ajo dhe aty është në print dhe vertikal. Doktor, cila ju bën edhe pyetje të çuditshme? Po sot sigurisht është shumica e pyetjeve sepse duhet ta theksojmë që populli ynë nuk është një popull që ka kulturë të madhe mjekësore. Po. Edhe kjo e bën shumë të vështirë punën. Pastaj shumë fillojnë të lexojnë në Google. Gjërat që lexojnë në Google, po thojë se 90% i kanë budalliqe.
ky doktor Google i thoni ju i ka 90% budalliqe për shkak të shqetësimit që në Google lexojmë, po ne nuk lexojmë gjërat e zakonshme, ato çfarë diskutojnë njerëzit midis tyre. Ka sajte mjekësore, për shembull, mund të lexojmë Medscape që është e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Besoj që kanë shkuar drejt te ky portal. Po jo, më derisa ata lexojnë anglisht, po le ta lexojnë atje ku duhet. Edhe nëse duhet marrin, se edhe ne nga Google i lexojmë, por nuk lexojmë gjitha gjë. Unë bëj 20-30 minuta vizit me një pacient, 2 minuta e kam punën mjekësore dhe pjesën tjetër për të hequr ato gjëra që nuk i ka të duhura që i kam mësuar për ta bindur. Vërtet, do të thënë më shumë punë të merr t'ia heqësh Google-in nga mendja sesa po të keni lexuar 2-3 javë përpara kisha shkruar një sajt tjetër, shkoni që shkoni në kafe. Më mirë shijoni kafën se sa lexoni budalliqet e Google-it. Mua më shumë harxhoni kohë se sa fitoni. Çfarë ju thon për shembull doktor? Pra vini ju thon më bëni një vizitë edhe ndërkohë nga ana tjetër kanë një lloj informacioni paraprak se çfarë ju ka thënë Google-i për këto simptoma që kanë apo jo? Po sigurisht kanë lexuar, sot njerëzit lexojnë, por i lexojnë si njerëz që nuk kanë kulturën mjekësore. Do na sillni një rast që ta kuptojmë pak a shumë se çfarë ju thoshte, çfarë kishte dhe pse ishte vështirë. Nuk kujtoj dot, po ajo që mund të them është ne kur kemi qenë fakultetin e mjekësisë, ka qenë një sëmundje që quhet sëmundja e studentëve të mjekësisë. Po. Sepse ne lexonim gjëra mjekësore na duket sikur i kishim vetë. Dhe ishte një formë hipokondrisë, pra ndjenjë sikur kam të sëmundje, kam të sëmundje. Edhe tani besoj që ka ardhur koha e sëmundjes së studentit të Google-it, se atëherë vetëm ne kishim akses për të lexuar gjëra mjekësore, ndërsa sot lexojnë të gjithë. Dhe i duket sikur kanë sëmundje të caktuara, të cilat nuk i kanë apo jo? Që si kanë? Ju ndodh për shembull doktor që thotë dikush un kam lexuar këtë dhe unë mendoj që kam këtë sëmundje, ndërkohë që ai nuk ka asgjë asgjë. Po sigurisht ka plot. Kisha një rast para ca ditësh që kishte ndalë ca elemente në lëkurë. Po. Që është një gjë shumë e zakonshme, sidomos për femrat. Dhe ata kishin lexuar që mund të jetë një leucemi, mund të jetë një kancer, pra ti lexon gjithë ditën, gjithë mbas ditën, rri mërzitesh në qan, ndërkohë kur praktikisht nuk ka asnjë gjë. Dhe s'kishte asgjë pacientin e fjalë. Nuk ka asgjë. Po pse kishte vendosur shkonte te Google dhe jo te mjeku më parë? Po sigurisht është më e lehtë. Nëse rri gjithë ditën në kafe, e ke më të lehtë merresh me celularin. Në fakt, doktor isha duke lexuar disa reagime në statusin tuaj. Më bëri përshtypje njëri prej tyre, po e ndaj me ju, nga Dritan Vasili, kam përshtypjen që mund të jetë një kolegu yti. Dhe të shkruan ra që nga ana mjekologjore nuk lejohet të japësh asnjë rekomandim në këtë mënyrë. Kjo ndalesë është vendosur pasi nga përvoja ka rezultuar se jo pak raste i dëmshëm për pacientin. Mos respektimi i saj vendos mjekun përpara përgjegjësisë ligjore e me raste edhe penale. Sigurisht. Ju keni kthyer një përgjigje, nëse mund ta lexoj edhe përgjigjen tuaj dhe më pas na jepni një koment. Këta telefonat smart po na torturojnë, thuat i Dritanit. Çdo 10 sekonda një telefon, SMS, tingull Messenger, WhatsApp, ndonjëherë që më duhet ta hap. Pacientët që të vinë për vizitë dhe nuk të jep më njëri një analistë të printuar, sigurisht dhe mundësia për të gabuar rritet. Qoftë se nuk e shikon dot analizën në të njëjtën kohë. Tërsi, qoftë në gabimin që mund të bëjmë me numrat, fut dhe stresin që do duhet të mësosh dhe të prekësh telefonat e 10 njerëzve në ditë, thua ti. Telefonat sot duhet të jenë mjeti më i ndotur nga të gjithë të tjerët. Të bezdisë edhe kjo pjesa të ose të frikson dhe kjo pjesa e higjienës? A ishim në kohën e Covidit, pra mos prekte, ndërsa unë do prek 20-30 telefona në ditë. Jam bërë si kemi parasysh ata që rinë të dera e hotelit, a i vjenë si o makinën, lërë dhe ti vete e mere parkon. Nuk marrë më analiza, po unë marrë vetëm celular ando. A të ka ndodur që ndoshta edhe ti kthesh pacientët? Jo, nuk mund t'i kthejmë, sepse a i që nuk përshtate dhe të eliminohet. Në qëfar aspekti? Në aspektin e evolucionit. Pra nëse ti nuk i përshtatet situatës ku ndodhesh, unë nuk mund t'i dëboj gjithë pacientët. Teknologjisë, Toni, është zhvillimi i teknologjisë. Nuk është punë e zhvillimit të teknologjisë, kjo është përtaci, sepse të njëjtin celular që kanë në Shqipëri, kanë në Itali, kanë në Amerikë, por nuk shkon mjeku pacientin në Itali te doktori. Nuk shkon me celular. Pra vetëm në Shqipëri ndodh kjo, që shkojnë me telefon tek doktori. Nuk shkon njëri, unë kam qenë edhe vitin e kaluar jashtë. Ndërta me mjekun nuk pash në një javë që të vinte një pacient i jepte celular doktorit.
E kuptoj. Përgjigja vion dhe është shumë interesante, ndoshta për të diskutuar përsëri. Sot tirë thotë e kuptoj dhe e njoh mirë për kushtimin tënd, por është histori e njohur tashmë edhe në botën. Ne si jemi të parët që përdorim celularin për të këshilluar pacientët. Kanë humbur të drejtën e ushtrimit të profesionit, pse i kanë sugjeruar me SMS të marrë ibuprofen për dhimbje koke. Më pas pacienti ka rezultuar shtatzën dhe për fëmijën e lindur me keq formime ka hedhur në gjyq mjekun. Ndalohet këshillimi me SMS sepse është e pamundur të sqarosh të gjithë gjendjen e pacientit me të drejtë sepse mbrohet pacienti. Mm-hmm. A keni ju këtë frikë? Sigurisht është një edhe duke qenë me pacientin ditë për ditë, sigurisht që kemi frikë, edhe kur ke përballë, aq më tepër të flasësh me një pacient që as e ke parë, as e një, as nuk e di çfarë historie ka. Ju ka ndodhur ndonjëherë? Po jo, nuk na ka ndodhur të tillë. Ndoshta edhe ju se nuk keni qenë në këtë situatë. Po jo, po edhe ne dim të frenojmë, pra nuk dim të japim vetëm gaz makinës, dim të frenojmë. Sigurisht, pra, po. E kam fjalën. Pra, ne un kam vizituar rreth 3000 pacientë në vit, pra në 30 vjet punë kam vizituar 90-100 mijë pacientë, pra e dim mentalitetin e di edhe çfarë duhet të jap dhe çfarë nuk duhet të jap. Por synimi kur nëse ti do të ndihmosh, se un kam është një sajt i mjekëve quhet mjekët.pikal, mjekët e Shqipërisë, ku ne vendosim disa nga sëmundjet kryesore, një përshkrim të shkurtër dhe aty pacientët kur bëjnë pyetje edhe ne për japim dhe përgjigje, ku ta shikoni, unë jap me mira përgjigje. Por synimi i këtyre është që e para pacientët të edukohen, sepse nëse një pacient është edukuar mirë nga ana mjekësore, puna jonë është me lehtë. Ai e kupton më lehtë sëmundjen, di se çfarë po theni, sepse ne i ndajmë gjërat bardhëzi. O ke sëmundje, o s'ke sëmundje, po ka dhe shumë gjende të ndërmjetme. Mm-hmm. Edhe kur merr mjekimin, ka raste që kem rezultat shumë të mirë, ka raste që nuk ka rezultat, ka dhe raste të ndërmjetme. A ju ka ndodhur ndonjëherë që keni parë analizat në këto platforma dhe keni menduar që pacienti mund të kishte diçka tjetër? Ju nuk i keni thënë, nuk i keni dhënë një recetë, por i keni thënë duhet patjetër të vini për një vizitë. Po, që të jemi të qartë, ne nuk japim receta online. E kuptoj këtë gjë, por e kam fjalën. Ju ja keni parë analizat online dhe keni menduar që pacienti mund të ketë patur diçka krejtësisht tjetër në mendjen tuaj dhe i keni kërkuar që ta vizitoni patjetër dhe ndërkohë pas vizitës ka rezultuar diçka më e lehtë. Shiko, ai që i dërgon analizat me email ose me Messenger, po. Ose është larg ose është Tiranë, ai që është në Tiranë dhe ndërgon Messenger, ai sigurisht që nuk do të vitë në konsult me mua se ne jemi në spital privat, aty ka një kosto. Në përgjithësi unë i bëj një rekomandim që nëse ti ose shikoj që ka një ndryshim hematologjik, drejtohu te hematologu, nëse hematologu i rrethit tënd, i qytetit tënd, i zonës ku banon, hematologji në spitalin Nën Teresa. Rekomandimi juaj kryesor është të takoj një mjek që mendojnë që mund të lidhet me problematikën e caktuar. Ajo që duam ne të shpjegojmë sepse ne duam të ndihmojmë njerëzit, jo gjithë njerëzit kanë mundësi të vinë në spitale private e diskutojnë. Por ajo pak të orientojmë, mjekimi që jenë duke marrë, është i rregullt ose nuk është i rregullt, sepse ka shumë raste që ata nuk janë marrë. Unë dua t'i them, po, ju po merrni mjekimin e rregullt ose ju nuk po merrni mjekimin e rregullt. Ose juve duhet bëni këtë gjë plus ose nuk duhet bëni këtë gjë. Edhe pse sepse pyetit ato që po lexonte Flori pak më përpara edhe një nga zotrit dritane nëse nuk gabohem me kishte emrin, ju kishte shkruar që nuk lejohet që ju të jepni një diagnozë online. Në ligjin shqiptar e kemi në E kemi në të shkruar apo të caktuar një gjë të tillë që mjekët nuk duhet të japin diagnoza nëpërmjet rrjeteve sociale? Shiko, ne nuk japim diagnozë në duke i dhënë. Mjekim diagnozë. Ne mund ta quajmë si një lloj diskutimi mirë, por lejohet edhe ligjërisht kjo gjë? Nuk e dim ka ligj ose jo për të punë këto gjëra ndjekin njëra tjetrën, pra njëri të dërgojnë një email, ha se po bëhet një tjetër, ha se po bëhet një tjetër dhe këto u bën shumë, po atë ditë që kam shkruar këtë ka qenë një pacient që përveç se më dërgon të analiza, më dërgoj skane, rezonancë, çdo lloj ekzaminimi. Tani, unë vetëm të shkalloja të japja një nga një të gjithë. Doktor, lexoj. Isha pa mundur që një mjek për 5 minuta të rritë të lexoj analiza, një përshkrim skane, një përshkrim rezonance që janë nga një faqe të tëra. Edhe duke lexuar faqe do 5 minuta. Ta lexosh në lehtë. Pse ju shkruajnë njerëzit nga jashtë? Pse ju shkruajnë ju, jam kurios, për shqiptar të cilët... Do klasë kur për mua, është, si ju e pa që ishte një fenomen shqiptar. Absolutisht, po, e kam fjallën ju, vetë konkretisht, apo dhe kolegët tuaj. Pse i shkruajnë shqiptarët që jetojnë jashtë? Nuk ka mjek të mirë jashtë?
Sigurisht, po ndoshta një pjesë e njerëzve kanë edhe se jashtë nuk është kaq e lehtë të takosh mjekun. Në Shqipëri është shumë e lehtë të shkosh te specialisti. Ti mendon duke ecur rrugës, të vetë bën konsultë me hematologun, po në shko. Po nuk është e tillë të bësh konsultë me hematologun ose onkologun ose kirurgun në Itali, në Amerikë, në Greqi. Ka planifikimin. Ti mund të regjistrohesh sot të vi konsulta me hematologun pas 3 muajsh. E kuptoj. Tjetër, ai shkon tek mjeku. Pra një ndër rastet ju thoni është specia, një ndër arsye. Aksesi që është në Shqipëri nuk është në asnjë vend tjetër. Në drejtim të takimit të specialistit, se mjeku e familjes e kemë çim më të lehtë, por specialisti është i vështirë. Tjetër, një shumica e njerëzve që janë jashtë, janë njerëz që nuk e dinë mirë gjuhën, ai sigurisht që vetë flet me mjekun atje, por nuk e ka të njëjtën lirshmëri siç e ka me ne që mund të bëj pyetje pas pyetje, qoftë edhe shumë pyetje që s'kan sens. E kuptoj. Mendoj se do vitja shpjegoj. Po, ai shpjegon ashtu siç e di vet, ata kuptojnë disa gjëra se edhe duke ia shpjeguar shqip dhe unë marr vesh që ai jo të gjitha gjërat i kupton. E kuptoj. Muam ka ndodhur disa herë që pacienti ka dalë ose familjari, edhe un kam dalë atë kohë dhe ai duke ia shpjeguar njëri tjetrit, ata flasin gjëra që unë s'ia thash. E kuptoj. Pra, edhe duke i folur shqip. Po se thashë njëra, kultura nuk është e nivelit të tillë që çdo gjë që ja themi ne të kuptojnë, sado unë përpiqem t'ja thjeshtoj sa më shumë gjërat, t'ja lidh edhe me gjërat të praktikës, për shembull nëse jemi duke folur për mungesën e ekurit, të marrësh në si shembull depozitën e ujit, kur vjen uji, po hapën çesma zbrazet e njëjta logjikësh edhe me zbrazjen e depove të ekurit. Pra të tilla lloj krahasime është në mënyrë që të ta njohësh ta pranon. Dhe prapë vjen një lloj hendeku. Po, po flasim për anemin, për shkakun nga mungesa e ekut, se mungesa e ekut është diçka e zakonshme dhe njerëzit e kanë më të lehtë, por kur ti flasësh për një kancer, për leucemin, sigurisht aty e kanë shumë të vështirë. Keq kuptohet më shumë pjesa e kancerit dhe leucemisë tonë, kur po, shpjegon mjeku. Po flasim, po të flasësh për trombozat me njerëzit që nuk e kanë. Po, kush e keq kupton më së shumti? Janë të moshuarit apo dhe të rinjt? Tash të gjithë të shikojmë, të shikojmë. Po ne gjithë brezi nuk është se ka qenë një brez i stërvitur në drejtim të mjekësisë. Të shikojmë brezin e ri ku ka shfutur dhe edukata mjekësore, pa. Edukata seksuale në përshkolla. Mm-hmm. Besoj këta do jenë në një nivel shumë të lartë se sa popullat mosha. Mm-hmm. Doktor, se po flisnim për mesazhe, Messenger, WhatsApp, Viber, këto platformat që zakonisht po flisnim për tekstet, për mesazh, ju ndodh për shembull që ju telefonojnë edhe natën vonë? Ajo që kam për një pyetje, jo për diçka që është urgjente, po thjesht për një pyetje të zakonshme. Po, unë nuk e kuptoj pse ditën e shtunë ose të diel në orën 2:30, pse edhe mjekët popull janë njerëz edhe ne kemi nevojë të ushqehemi, të pushojmë. Në orën 2:30 fillojnë celularët, telefon. Aja vetëm gjë që momentoj e që në atë një qas, njerëzit vetë janë ullë duke ngronë ushqim, e duke bërë në një muhabet, hajë se po bëjmë nga një pyet e këtic. Po, a i pa dhe unë duhet a. Më mori një ditë të shtunën e kaluar një pacient, ishte ora 2:30 ose 3 pa në qërek e drekës, të marrë 5 minuta ko, pra një 5 minuta ko janë duke ngronë drekës, pak të inflojnë, marrë një minut ko. E kuptoj. Pra edhe nuk e mirë kuptojnë të mjeku. Tek vetja tyre mirë kuptojnë që është orar dreke të mjeku. Po jo, ai dreke duke ngrënë vetë, se nuk në orën 2:30, ai është duke ngrënë ose unë kështu mendoj. Ai po s'e mjeku duke ha dreke sepse janë të. Po sigur jo, në fakt e sam dreke, unë di e kam ngrënë edhe drekën e darkë në orën 8 darkës. Pra ne harrohemi në punë. Sepse s'kishit ka. Pse nuk janë kaq mirë kuptues atëherë pacientët shqiptar me mjekun? Me kuptues, do themi që secili do që të marrë atë synimin e vet. Ai do të marrë punën e vet, tjetri mbaron vet, po edhe ne lodhemi edhe ne kemi nevojë të ushqejmë, ne kemi nevojë të pushojmë, kemi nevojë të flemë. Do ta dini që ne jemi njerëz që vuajmë, unë për shembull kam ose shumica e mjekëve kanë problem gjumit. Po thuaj se gjithë mjekët flenë me Xanax me për të përballuar fluksin e punës ditën e nesërme. A ka ju paguajnë këta pacient ju? Jo, këto nuk janë me pagesë. Telefon, Messengeri, Viberi, WhatsAppi, e-mailit, s'kan. Nuk kanë asnjë lloj pagese. Pra këto ju e quani punën falas. Po unë s'pse që e punë falas, unë e quaj si një ndihmë që duhet t'i japim popullatës në drejtim të edukimit mjekësor. Mm-hmm. Edhe sigurisht që t'i japësh një orientim të drejtë, sepse kanë raste që janë duke marrë. Sigurisht është falas. Doktor, përse kujtuat, ju dhat një koment të tillë për mjekët të cilët përgjigjen në Messenger dhe nuk keni bërë një reagim për shembull për kolegët tuaj të cilët sot akuzohen për një skemë ashtrimi?
Duke qenë se ju jeni një mjek aktiv në rrjetet sociale, plas. Po jo, unë nga që e digjo, po e pash një qastë të tërë, po nuk i ndjek do të lajmet më se më përpara, ja, to që po flisnit ju për presidentin, asë si kisha digjuar fare. Po këto nuk janë profilit tuaj? Po sigurisht, kur ulesh të digjosh në një lajmë, do digjosh edhe gjera jo mjekësore, por... Unë pjesën më të madhe, ato 5 minuta që arritë të ullën dhe të përgatitin për fjetë të gjumë, më shumë shikoj Premium Channel se sa shikoj këto gjera. Sigurisht, mjekësia është një problem i madhe, problem i rëndësishëm. Janë gjera që kanë dollën në Shqipëri, janë gjera që kanë dollën në botë, nuk mund të shmangin. Njerëzit, mjekët janë edhe njerëz, nuk janë vetëm mjekë. E kuptaj. Po sigurisht në këtë rast, për shembull, ju... Po unë nuk e di se si është problemi. Rasti konkret. E kuptaj. Edhe nuk do një tipi një koment pa mësuar mi rastin. Po nuk e di se s'ka ndodhur edhe që të them ka të drejtë ose s'ka në drejtë. Mi ndoshta edhe në situatën të tila ndodhin edhe një, asë njëri nuk e di se si... Po mirë, ja u bëra këtë pyetje nga që ju thatë pak më përpara që ju pacientët në njëherë këto komentet me Messenger, apo këto komentet me WhatsApp, apo këto komentet nga interneti, ju përpiqeni që të këshiloni dhe janë papages. Mendoni që ka ndryshuar sot kjo filozofia e mjekësisë? Kemi një mjekësi më shumë biznes se sa humane? Sigurisht, përderi sa biznes është edhe ujë, edhe buka, edhe mjekësia du tjetë, është industri. Pra është këtyrë në një lojë industrie? Po jo, ajo është industri. E kuptaj. Folet pak më përpara që mjekët flenë me kësa jasë. Edhe ujën që në najsilnin falës, ta një kanë këthyën me shishë. E kanë brënduar. Po thonit që mjekësia është ju mjekët në njëherë flinju me Xanax. Pse ndodhë kjo? E para se... është ka që përhapur? Po, shikon, unë shikon, kër eci rrugës shikon që ka njerës të ullun kafe, ose ecin të qeshur, të lumëtur, të gëzuar, por ne nuk shikojmë të pjesë të populatës lumë, për gjithë pjesën e njerëzve që shikojmë janë njerëz që kanë shqetësime, që kanë nalle të vetat ose të familjarë. Pra mjekësia futet të zyra e ankesave, ne nuk kemi njerëz që marim gjera pozitive. Nëse unë do merja ndo një telefon në ditet më thoshin si e me shëndet, ke patën në një shqetësim, të vetë me pyti që ma bëm mamaja ku më merë telefon. Por asë njeri tjetër nuk të pyti si e ti me shëndet. Edhe unë mund të jem një dit i lollur, i stresuar, i mërzitur, i qeshur. Ase ka njeri problem, gjithë pjusin se cili prave në vetë. Shuri që ne grumullojmë gjithë ditën emocione negative, nuk grumullojmë dhe njerë emocione pozitive. Puna që ne bëjmë është punë që kemi shumisë rasteve mos sukses, sepse tjilë është hematologjia, se në mos trajtimin e sëmundjeve tumorale. Ka raste që ka sukses dhe sigurisht që ne gëzohemi, ka dhe raste që nuk ka sukses, dhe qoftë në mos marrën e rezultatit dur nga mjekime, qoftë dhe vdekje nga sëmundje. Ne nga kanë stërvitur që të përballojmë vdekjen, se tjilë është hematologjia. E kuptaj. Kështu që jemi emocionet, të grumullojmë emocionet negative gjithë ditë. Në masë mes mjekve dhe kolegëve? Sigurisht, kjo është së mundje... E përdojnë që ju e përdojnë i Xanaxin? Apo një tjetër medikament? Unë ka qenë në Vjenë, në qendrën e hematologjisë mjelomës multiple, ajo klinikë shtetërore ishte, por në shdo pjetë mjekve u epe një vit, mjekve onko-hematologë u epe një vit pushim, me 80% rogës, për të skliruar stresë. Ndodhë kjo dhe në Shqipëri? Sa ditë në... Shumë kërkesa. Shumë kërkesa. Shumë kërkesa. Shumë kërkesa. Shumë kërkesa. Një vitë pushim mjekut... Për të marrë vetë. Të rekuperojë. Kjo është një fenomen një orë, pra në fushën e onko-hematologjisë, qoftë mjekët, qoftë infermierët... Ju do të adonit këtë? E përsojnë ndjekë një vitë pushim me 80% rogës. Po. Sigurisht. Do të adonit. Do të adonit. Po, ka përshtyrin që nga anë ligjore mund të lejohet kjo? Apo mund të lejohet vetëm një vit pa të drejtë rogë? Shë, pa drejtë rogë lejohet, në të drejtë ushqesh. Po sigurisht për të marrë vetën edhe sigurisht ishte një shembull që të regon më smirë punën dhe emocionet e forta dhe stresin që grumbullon mjekus dhe mos onkologi, hematologi, si kurse tha dhiku për shkak dhe të rëndesës. E që duhet themi është që ne konsumohemi, pas moshës 50 vjeç, konsumi ka arritur maksimum.
Kështu që unë tani kam arritur në një fazë që nervozohem shpejt, se një pacient mund të flasë edhe për shumë gjëra që s'kan lidhje me atë që ne po diskutojmë, këto gjëra përpiqemi ti shkëpusim me njëherë, ta ndalojmë me njëherë, të flasim për tilla gjëra. Pra duhet të përqendrohemi vetëm tek ajo problem, tek ai problem që kemi, të bëjmë një pyetje sa më të shkurtër për të marrë të përgjigjen që duam, pra mos ta hapim më shumë. Kjo është, mjeku nuk flet për se këtu është mësuar edhe koncepti gabuar, dhe mjeku flet për hallet e tjera. I flet për miqësi që mund të kesh përbashkë ta, sepse ta jeton si tëndin. Kurse jashtë vetëm për problemin flitet me mjekun. Po nuk krijohet ajo lloj miqësie kaq e madhe se ne me dy llafe o tje nga Beralti, nga Beralti dhe fillojmë të bëjmë diskutime jashtë të tilla, po me mjekët është ndryshe. Sigurisht është e vështirë për të. Doktor, kënaqësi që u kishim dhe besoj që shqetësimin tuaj i bashkohen edhe të tjerë dhe urojmë që të ndërgjigjesim për të qenë më korrekt se për këtë informacion që marrim. Ajo që do doja është kur vjen te mjeku paktën vjen edhe me analizat printuara dhe me përgjigjet e ekos të skanës rezonancës printuara. Kërkesa u a bën pacientëve. Besoj që tashmë të shkojë në veshje. Po jo, po është diçka korrekte, rregull. Edhe për pacientin është mirë dhe për mua është mirë. Sa të rrim që rekorde të gjejmë ku e ka analizën të celularit, se unë mund t'i kërkoj një analizë të një muaj përpara ose të një viti përpara, ai fillon të klikojë në celular. Kështu që printojnë një analizë që t'ju shoh doktori. Doktor, faleminderit edhe një herë, kënaqësi që ju kishim. Ne do shkojmë në pak minuta publicitet sepse do flasim për 7 muaj burg për qytetarin i cili në fakt thyu gazetarin në Kosovë, pas pak.